100 euro në muaj është rimbursimi që studentët kërkojnë nga qeveria, si pasojë rritjes së çmimeve. Ata kanë dorëzuar ditën e sotme në kryeministri peticionin e firmosur prej tyre. Në deklaratën e dhënë ata kanë thënë se do të bojkotojnë mësimin kur të nisë viti i ri akademik nëse nuk plotësohen kërkesat e tyre. Çmimet e shportës janë rritur ndjeshëm, gjithashtu dhe qirat, ku çmimi minimal që mund të shkojë një hyrje në qiran në periferi ka shkuar 300 euro dhe për studentët kjo është një kosto e papërballueshme. Ndaj jemi drejtuar kryeministrit, gjithashtu do ja çojmë edhe peticionin ministrisë së arsimit që të marrin ose të arritojnë një plan buxhet për studentët, të paktën të rimbursojmë 100 euro në muaj në këto kohë vështirësie. Do dorëzojmë peticionin e mbi 6000 studentëve në këto kushte që jemi, është e pamundur që të niset viti i ri akademik sepse xhepi studentëve është bosh. Është pak larg pam se fakti që mund të ketë dhjetor të tretë. Ky viti i ri akademik është në pikpyetje nëse do të nis apo jo. Pedagogët gjithashtu kanë paralajmëruar bojkotim të mësimit më datë 17 tetor, nëse qeveria nuk do të marrë masa për të plotësuar kërkesat e tyre, ku njëra është rritje e pagave.